Ne kemi disa pyetje sot, të cilat i kanë të gjithë banorët e asaj zone në fakt. A ka qenë kryetari i bashkisë Puk, John Gjonaj, i akuzuar për tentativë vrasje ndaj shtetasit GN në vitin 1997? A ka qenë po ky kryetari Ramës, i akuzuar dhe dënuar për kontraband në Lezhë? A ka dijeni Rama që zona Lufçerret, ku Edi Rama ishte bujtës në kafen e Arben Frokut, është mbushur me kanabis dhe ruhet nga shefi i tij i komisariatit Hamdi Shullani?